Rikthehemi për pjesën e fundit të kafe shilo, miqtë dashur, nuk ka vetëm lajme jo shumë të mira nga fronti i Adeut, ka dhe lajme fantastike, por sigurisht vijnë nga sporte dhe nga sporte individuale, do tjetë në këto momente, ajo që na bën krenar regullisht, miqtë dashur, është, sigurisht e keni parë në lajme, ka thyer rekorde, na ka ndëruar edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vjen në këto mëngjes Luiza Gega, mirë mëngjes Luiza. Mirë mëngjes. Po si, e tha shpet me idenë që edhe ti vrapon, që edhe me të folur mund të e se shpet. Si e njërë sot? Shumë e lodhur. E lodhur sepse nuk po ambientohem me nga i që ndryshon orari me nëntor, me ziua ambientova kur shkova, sepse shkova vetëm 4 ditë para, ta një këthimin e kam një të mërë vërtet dhe nuk pari do të. Kam 3 ditë që nuk flej dot gjumë. Edhe sa të stabilizohem, e kam vështirë. E kuptoj, me gjithë ato 4 ditët para të ndimuan, me gjithë që të përshtatesh dhe duket sikur kanë qenë një augur i mirë, sepse ka arritur, le themi, do më thënë, nuk ka asgjë për të thënë, është fakt, ka arritur rekordin historik të Shqipërisë, ke thyer veten, ke thyer rekordin tënd, ke tejkaluar vetë veten dhe çdo pritshmëri në fakt. E mendoje për para që mund t'ishen këtë shkoj? Ne në fakt folëm pak ditë pas. Po, e vërtet. Nisja, do me thënë edhe, po u tregoja në fakt performën që po kaloja, që po shkoja shumë mirë, stërvitje, etjere, etjere. Edhe prisja që të shkoja shumë mirë, doja një rekord kombëtar, sepse sigurisht konkurenca bën vetën edhe ti jep atë maksimumin. Edhe kjo ndodhi fakt bashkë me rekordin dhe një pozicionim shumë i mirë, ku unë përveç atyre afrikaneve që u shkëputën shumë në fillim, tjera arrita ti mund gjitha, pra duke filluar që nga gjithë vajzat e Europës, jam e parë europiane, apo dhe të tre vajzat nga Amerika që janë vërtet shumë të forta, arrita do më thënë, se dhije është, për mua është një arritje shumë e madhe, ku përveç si që thatë ju dhe rekordet dhe pozicionimi që unë kam arritur, është në i mirë që mund të kem arritur në karierën time në një finale botërori, por që sigurisht dhe rezultati është shumë i mirë. Unë kam përmisuar atë prej 10 sekondash këtë vit. Do të thënë, okej, kjo vit në fakt ka qënë shumë i mirë për mua, le të ndrejtën. Absolutisht. Si që përmene dhe ju shumë rekordet, mbas 2 tituj si kampion e Balkani, rita pastaj titullin, të ruaj titullin kampion e Mezdeu, dhe aty realizova një rekord kombëtar në kampionatin mezdetar, në lojat mezdetare, pastaj e kam po një rekord të ri në kampionatin botëror, sigurisht që më shijoj më shumë, sepse jemi më të mirat e botës, më lartë se kaq nuk mund të jesh. Ka qenë vit shumë i mirë, por që sigurisht që do të finalizohet me kampionatin Europian, që është aktiviteti i fundit, i rëndësishëm, që unë do të zhvilloj në 18 gusht, në Myni, në temi aty letë. Okej, sigurisht që kam ato pritshmërit e mia të mëdha, jo pa arsye, por sepse edhe rezultati që kam arritur bëjnë të shpresoj dhe të jem optimiste. Në nivel europian, ky rezultat që duhet. Në nivel europian, ky rezultat të vendos në një mundësi podi? Jam e parë, domethënë, atëherë rezultati im është më i mirë në Europë. Pra unë jam e parë europiane që kryesoj listën, por nga rezultati. Absolutisht. Jam unë, pastaj vjen një franceze me 9, pra unë jam 9 minuta e 10 sekonda, vjen një franceze 9 minuta e 14 sekonda, pastaj vjen një angleze 9 minuta e 17 sekonda. Ne jemi tre më të pozicionuarat për momentin, por që unë kryesoj, dhe kjo është arsyeja që unë pse dua vërtet të kemi më falni sekondë, sepse po kaloj. Kaloj një frazë aty që më duk pak e çuditshme, thesh gara e fundit në 18 gusht. Për këtë vit? Për nga rëndësia. Për këtë vit, për nga rëndësia, sepse unë do t'jene, qiko, disë është puna, ne kemi një sport shumë të matëshëm në rezultate, dhe këto dhe më thëna bëjnë të dim egzaksisht nivelin ku jemi, në momenti që unë kam përmisuar 10 sekonde, nuk është momenti që të tërhiqem. Sigurisht e do të ndodhi, për një moment ku në do të filloj le të kemi atë regresin, nuk do të kemë këta, ndoshta këtë përmisimin
apo ato objektiva që unë do t'i vendos vetes, pa tjetër që do të ketë një tërheqje, sepse unë e di që sporti nuk është shqipërieqëm, por që një momenti që unë jam e pistë të në botë, edhe, kështu që edhe thjesht edhe vajzat që më kaluan për para janë dy kenjane dhe dy etiopiane, që ne kemi folur shpesher për genjë që ato. Këto duhen përjashtuar këto nga këto dhe gara. Që ato kanë edhe ka ka marrë komente jashtëm asë shumë të mirë, shumë nga media. Pak e pa drejtë se këto e ndimon genetika. Po mirë, sporti i tillë është edhe ti nuk mund të, do të thënë, këtë sport kemi zgjedhur të bëjmë, këto disiplinë, po si që ndimon për shembull 100 metrën geni i Jamaikano, po le të themi një se nuk ka lidhje me racizmin, po që janë personat me ngjyrë të Amerikës, pra dhe po të shikoje finalen e 100 metrës që nuk ishte asnjë të bardhë brenda, po ashtu edhe në 200, në finalen e 200-it, edhe në 100 metrë se goca, 200 metrë goca, do me thënë, kryeson Jamaikë, Amerikë, ndërsa në distanca, sigurisht që favorit janë Kenya, Etiopia, Uganda, edhe në këtë formë. Edhe këta janë dëgjo, mos është fakti që ke dalë 5 të mbot që ke 2-3 ditë pa fjetur? Jo, nuk është. E mendon, në ato netët e gjata, më trego pak mendimet, që të kalon në përkohë, që mendon dikush që është i pari në Europa, absolutisht rekordmene pathyshme për vëndin e vetë, për Balkanin, e 5 të mbot në një garë në kontinent tjetër me atë lojnë ndryshime orarit, që mendon një kampion atë kushtet? Ku të shkon mundja? Edi, parë se të shkoja, imaginoja garën, imaginoja se si doja ta realizoja, imaginoja që si doja ta thyja të rekordin, do me thënë, edhe kemi dhe shumë kohë për të menduar, sepse jam sportistë distancës, ndërkohë që bëja ato kilometrat, shkojnë lëllë mendimesh në mendje, po që jo, po kaloja i formë shumë të mirë dhe... Ka mendime negative? Dhe që shabi që... Tani, sigurisht që dhe mendime negative ka, sepse janë emocionet atë që të bëjnë, dhe me thënë, po si kur të ndodhi kjo, po si kur të ndodhi ajo, po si kur të një gabim të ka pengese ujit, mund tjetë edhe fatal, formën që shumë urozuam dy vajza, një Gjermane dhe një Franceze, Franceze janë finale, Gjermane eliminatore, dhe sigurisht që penalizon në rezultatë, dhe pa tjetër që ti jemi ndonë gjithë shko kohës, po që, jo, po se mundohem të qëtësoj vetën me këto mendimet pozitive që them stërvita ka shkuar shumë mirë, jem stërvitur fort për që në këtu, mund t'ja dalë, edhe këtë formë, në thënë, sigurisht që mendimet, po pasem me besoj që mendimet pozitive janë ato që le themi që të japin atë emocioni më të madhë, që të bëjnë më shumë t'i është fokus, që dhe ti mund t'ja dalësh, asgjë nuk është pa rritshme, dhe më thënë, okej, pa tjetër që me antë punës ti kryon ato besim, sepse nuk është aty të shkosh edhe ti është ndorë të fatjet. Në më stërvitur fort për që në këtu të pëndrejten, edhe sot unë nisem për sëri për në Korç, kam vetëm 2 ditë që jam në shpi, 2 ditë plota, edhe sepse më pret një objektiv tjetër edhe ndryshe nuk e daldot. Pak të patë regjimin maksimal, apo pa qëndrimin, si që kam shpiguar dhe përpara 2-3 në mal për të marë maksimumin, nuk e bëndot. Pa tjetër që sporti kërkon, do më thënë, gjdoj gjë kërkon sakrificat e veta dhe kjo që unë bëjë kërkon të le një jetë normali për të arritur këtë suksesin që unë dua. Absolutisht. Asgjë nuk sërviret e letë, po asgjë nuk është, le temi gjitha luftojnë fort për ato podiumet, për ato emocionet edhe pa shumë mundojmë edhe unë. Jam shumë e lumtur këtë vit, ka qenë një vit i jashtëzakonshëm për mua, të drejtën. Nuk kam pasur për të fatë mirë dëmtime, që nuk më kam bërë pet hapa mbrapa, stërvitja ka shkuar shumë mirë, sepse ndodhe dhe që ti mund stërvitesh fort, por që në fund mund të ndodhi një dëmtim, apo edhe si që dhe më ka ndodhur
Dhe prandaj jam shumë, ndihem shumë mirënjohëse për këtë vit që ka shkuar vërtet shumë mirë. Dhe ne jemi shumë mirënjohës ty për rezultatet që ke arritur në emër të Shqipërisë, në emër të flamurit tonë, dhe sigurisht shpresojmë që edhe në 18 gusht të kalosh sërish vetveten dhe 9 minuta të jetë 9 minuta fiks pa atë 10 sekondshin. Larg qoftë, pastaj të jetë 8:51 sekonda. Ta të shmëndim plotësisht kenianët edhe etiopianët. Ideja është kam të gjitha mundësitë për që në zonën e podiumit edhe këtë do luftoj fort që të kthehem me një medalje do ta mbyll të vitin më së miri kjo. Uroj shumë që çdo gjë të shkojë siç po shkon edhe pse jo, të dëgjojmë përsëri për diçka akoma më të madhe. Absolutisht, edhe sikur rezultatet mos janë këto, prap ti vazhdon të mbetesh një krenari kombëtare për gjithë ne dhe meriton gjithë mbështetjen edhe gjithë sigurisht vlerësimin e shqiptarëve, cili do qoftë rezultati yt, nuk ke më çfarë t'i tregosh asgjë askujt, e vetmja gjë që duhet bësh është sigurisht për kënaqësinë tonë dhe tëndën të vazhdosh të na bësh krenar. Ndërkohë në Dardh, në Korçë, andaj të paktën një natë do ja lejosh vetes me një çik kështu muzik live, me një serenat, me një gjë. Na duhet i serenat për sportiste, vetëm serenat për goca me forma tjera fizike. Ja, në basi të mbaroj pse jo sezonin, do mundohem të qiroj pak ditë, por që tani asgjë tjetër nuk më gëzon përveç kësaj që bëj dhe mundohem që të jem fokus çdo ditë, mundohem të mos më rrëshasi absolutisht asnjë ditë, asnjë moment, sepse dua vërtet të gëzoj këtë rrugtim që unë i kam dhënë vetes dhe kjo më kënaqë më shumë se çdo gjë tjetër. Nuk është se më tundon as plazhi që apo storit e bukra që njerëzit po nxjerrin gjatë kësaj kohe, sepse çdo njëri ka ato objektivat e veta, ndoshta ne kemi sezonin e verës shumë më të rëndësishëm për sa i përket aktiviteteve dhe asgjë nuk do më gëzonte më shumë se sa të arri ato objektivat e mia dhe gjithë kjo lodhje që unë bëj, sigurisht që e them shpeshherë që unë e bëj me kënaqësi, sepse askush nuk më detyron, po që janë të emocione që besoj nuk mi jep dot asgjë tjetër, asgjë vend i bukur, absolutisht asgjë përveç kësaj që unë, dhe kjo është arsyeja pse ndoshta arri këto rezultate, sepse dua shumë këtë që bëj dhe nuk është as pak sakrificë, është një emocion që mund, do më thëmë, pëlqesh shumë kjo adrenalina që ndjeje dhe që mjep kjo sport, po që sigurisht që kur përfajsojmë sa më mira, po që për vetën time, po që për ngjyra që unë përfajsoj, pa tjetër që ndjesh shumë krenare. Edhe ne jemi shumë krenare për ty. Edhe praq kosa ka mundësi ti përjetoj këto emocione, do më thëmë, për momentin, duat luftoj fort, se jo. Që që vlezrit korçarë mos të nxjerrin kitarat nga sënduku, të presin edhe pak, jo vetëm Endri dhe Stefi. Të festojnë të mamë, do shta. Të festojnë të mamë, dhe nga shtatori me partit e egra. Luiza, falinderit shumë. Falinderit shumë që gjithmonë më vlerësoni dhe gjithmonë jeni pjesë e rrugëtimit tim. është detyrë, Luiza, është detyrë, absolutisht. Përshëndes. Falinderit, jaftë më varë. E përshëndesim Luiza Gegën, miqtë dashur, sigurisht një shembull për të ndjekur, një nga ato zhvillime dhe lajmet e mira të këtij vendi ton. Bashkë do të rishihemi nesër në 7:00 në Syri Televizion, në Syri FM 89.8 MHz, sigurisht edhe në hapësirat virtuale, dini vetë ato. Deri atëherë, paçi një ditë të mbar, puthje të përqafime.